do shkojmë në u vëtim me raketën tam po bim. Drejt e lartë të majtë të vegjlit Einstein. Të gjithë në bord ka shumë për të zbuluar. Drejt e lartë në majtë të vegjlit Einstein. Do shkojmë për mision dhe do ndjekim rrugën tonë. 5, 4, 3, 2, 1. Të gjithë në raketë, lartë të gjithë shpejt. Te shkojmë. Orbiti rreth planetit.